Festat e fundvitit shoqërohen edhe me zgjedhje të veçanta në veshje, ku eleganca dhe stili marrin vëmendje të veçantë. Për netët festive, veshjet fokusohen te linjat elegante dhe modele që përshtaten me atmosferën e festave. Tendencat më shumë këtë vit kanë qenë gjanat klasike, diçka e përzime me tantella. Tantella ka qenë, do me thënë, një diçka që ka mbizotëru shumë këtë vit, dhe gjanat pak të thjeshta dhe komode, jo tepër ekstravagante, tepër si kanë qenë vitet tjera. Ngjyrat dhe materialet e këtij sezoni japin pamjes një karakter festiv, duke mbizotëruar ngjyra e kuqe tradicionale. Si çdo vit, do me thënë, theksohet ky kombinimi i kuqes me të bardhën, me pushin, jo një shall i hedhur, do me thënë, detaje të vogla që pothuajse edhe vitet tjera kanë qenë, po këtë vit thjesht kanë mbizotëruar më shumë tantella. Festat e fundvitit shoqërohen me zgjedhje mes veshjeve me qira dhe porosive të personalizuara. Më shumë, do me thënë, këtë vit kanë qenë qiraja, sepse ecë ajo ideja se po met në raft. Normalisht ka pas edhe shumë persona të cilat, sidomos kur janë nga jashtë vendit, të cilat kanë porositur një muaj apo 2 muaj para, që t'i gjenë gati për festat e fundvitit. Një paraqitje kuruar mirë e bën çdo natë festive më të veçantë dhe jep festës hijeshi dhe stil.